Vritet me armëzjarri në derë të shtëpisë në fshatin Sum të Dugagjinit, një 43-vjeçar, baba i tre fëmijëve. Gjergj Krygja është shëlluar pranë banesës së tij në fshat në rrethana ende të paqarta, por dyshimet e para janë se vrasja mund të ketë ndodhur për një konflikt të mundshëm për shfrytëzimin e pyjeve për të prerë dru. 43-vjeçari jetonte në Shkodër, por kishte shkuar të mblidhte zahiret e dimrit në vendlindjen e tij, ndërsa rezulton se ai ka qenë komisioneri i Partisë Socialiste në zgjedhjet e vitit 2015, pikërisht në qendrën vendore numër 0092, ku në atë kohë Partia Demokratike denoncoi PSLSI për vjedhje të votave. Policia Shkodrës ka shkuar në vendngjarje dhe pritet që nga provat e para dhe hetimet të zbulojë motivet e vrasjes dhe autorin apo autorët e kësaj ngjarje të rëndë. Në zonë gjithashtu ndodhen edhe efektiv të FNSH-s, të cilët do të bëjnë kontrollin e të gjithë zonës. Ndërkohë, vetëm pak kohë më parë, po në zonën e Dugagjinit, u vra 55-vjeçari Marash Arraj. Për këtë ngjarje u arrestua kushuriri i tij, Lazer Arrajt, i cili ka mohuar të ketë kryer vrasjen.